ka parë gjë akoma sepse të njëjtët njerëz që janë të lidhur me aferën e inceneratorëve janë të lidhur dhe me aferën Rama McGonigal. Njëjtët njerëz. Ai është e qartë se gjendja në cilën ndodhet vendi ka këta përgjegjës dhe këta përgjegjës po bëjnë gjithçka për t'i ikur përgjegjësisë. E po kapen kudo që munden për t'i ikur përgjegjësisë. Dhe Partia Demokratike nuk kapen dot. Synimi ynë nuk është t'jemi fije kashte për këta të mbytur në korrupsion, por t'jemi një shtyllë fort e mbështetjes politike dhe qytetare për SPAK-un, për BKH-n, për GKK-n, da e nesër nuk do jemi parlament. I kundër, kam shpresën që askush nuk do të guxojë të kthehet një pateric të këtyre që nesër në parlament duan të falin shokët e tyre dënuar për korrupsion, duan të ndalin hetimin e pasurive të zyrtarëve që si kanë deklaruar, pasurit e dyshim të dëvën ankurisë të shqiptarëve. Këto janë të vërtetat. Dhe halli është i madhë. Është halli madhë. Sepse këto janë fakte që nuk shuhen me një dalje, një konferencë për shtyp, një përpjekje për të mbuluar diellin me shosh. Ndrimi ynë në raport me këtë çështje duhet jetë i qartë. Pak derdhin këta lumenjtë e propagandës e të gënjeshtrave. Pak i ndihmojnë edhe disa që të verbuar nga interesi vetë personal nuk shohin se ç'bëjnë në raport me interesat e demokratëve dhe të shqiptarëve, ne duhet të jemi të qartë. Ndihmat tona janë politike. Mbështetja jonë ndaj SPAK-ut është një qëndrim i qartë politik, jo se kemi iluzione të rreshme, pritshmëritë janë të mëdha. Besimi është akoma në provë, por shansi tjetër Shqipëria këto 34 vite për të dhënë fund pandëshkueshmërisë dhe për të vendosur shqiptarët para ligjit në mënyrë të barabartë, e jo të cat nënës e cat njerëzës, nuk ka. Ndaj mbështetja jonë për SPAK-un është e pa kusht dhe e pa rezervë. Sigurisht duhet ta justifikoj këtë mbështetje. Ju thash, kallëzimet nuk kanë munguar, duke përfshirë kallëzimin e fundit për çështën e inceneratorëve, shumë shpejt edhe për aferën Rama McGonigal dhe për lidhjet midis dy aferave, dhe kështu do të bëjmë diferencë midis fjalëve në hava dhe veprave konkrete.